për me kornizu edhe njëherë. E kemi pas politikën e Barack Obamës, e cila politikën e Balkanit ja ka vendos në duar Gjermanisë, dhe çfarë ka bërë Gjermania? Ka qu investime në Serbi, ku 65.000 punëtorë sërb punojnë për kompani Gjermane, kanë bashkëpunu me kompani Gjermane dhe me Zotin Vučić, neve na kanë akuzu për korrupsion dhe nuk kanë investu fare këtu. Ndërsa tash e kemi një rikthim të njëjtës politikë të Obamës, e cila operon me nivelin e mesëm të politikanëve amerikan, dhe ky nivel është, do të thotë, për të garantu vetëm status quo-n, për të konservu paqen dhe jo për të kryer ndonjë marrëveshje të madhe, kështu që edhe vizita e saj, edhe vizita e tjerë që do të vinë, nuk është që pres që në të ardhmen afër do të kemi një marrëveshje e cila do të jetë e pajtueshme për të dyja palët. Shërbyu edhe si ambasadore Shëbas, edhe në Kombet Bashkuar, pikërisht në administratën e Obamës. Është bashkë me zhvlerësu rolin e saj. Jo, nuk po tenton me zhvlerësu hiç, nuk zyrtarëve të mesëm jo të rëndësishëm, sepse janë shumë të rëndësishëm. Nuk zyrtarëve të mesëm, nuk po thonë se kjo që amerikanët e brezit të mesëm po vinë për shkak të qeverisë që kemi, për shkak gjeopolitikës, do thotë. Këtë po thonë. Jo, mendoj se është një autoritet që e një, nga dishullini një, luftrat, ka një pedigre, ka një background, dhe shumë e thirun për... Se s'poqojnë pra Amerikant, dikon që Vučićin e kritikojnë nërësuj, që shka ndodhë dhe në të kaluarën. Bajdeni ka qenë atje, kanë qenë shumë zyrtarë Amerikant të cilët, kanë qenë shumë të rept me zotin... Nga momentet politiko, nuk besoj që kanë qenë shumë të rept në rastet kur duan të arrin një marveshe, por në momentin kur palt këmbullin në tyren, atër din të janë të rept. Do zonë politika e cila e përdhelë Zotin Vučić, që ty po të përqenë në këtë rast. Kanë zjerë që të konstatim se së po të bëjë kërgjohë. Po, unë po të regoj që qëta që po shkoj një të përdhelë Vučićin. A me shkru. Po, unë po them që... Qëta të përdhelë Serbinë dhe Vučićin. Bosë në biografi, sepse ka qenë... Bosë biografi, sepse për e kërë kërë shkone viziton. Unë veç për... Bosë në biografi, nuk varët për neve. Unë veç për konstatoj... Unë veç për konstatoj që ne në raport me Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk i kemë punë shumë mirë, apo kuptan? Kjo është çështja. Një presidenti që shkon në Amerikë, edhe del të zëri Amerikës, edhe shkon në Atlantic Council, për çka bëjë ke vraj tjetëri që shkoj ke utakoj ke me ata tjetë, se s'të kësë jemi një marveshe matë mirë. Me zavans presidente, me shefën e cilat, me sekretarin, si kur t'kishtë që t'i skandribin, a i ka shku dhe është taku, ka qenë edhe si kryeministër, dhe vëndës kryeministër, ka qenë prezident, për 10 vite, për dekod, ja kemi po aftyrën takimet të ndryshme, se me kënë ka pas mu taku, Shtetë Bashkuara të Amerikës, me gjitha të, jo, ka pas në vendime, mos në përmendi, të organet gjenitale. Problemi është nuk i ka sulmu ambasadorët amerikan në dorë. Problemi është që s'ka sjell kur gjithë hajrit në marveshje. Ta ka dhonë drashegimi diçka që s'ka ndoshme në shkru. E ka shtyn pa funësi dhe po mundon ta që janë sot me e korigju. Ti tash më dhonë atirë. Ti tash më dhonë atirë në meritat e ti për takime të ndryshme të cilat që banë e banë kundër shtetëve të bashkuara të Amerikës. Pak ma jërë të sa që korruptun, dhe me këna s'kemi qenë të korruptun, po Amerikanë të kriju në racionin që jemi të korruptun, s'kanë investu, s'kanë investu, të ambasadë, administratë,